prej 68 deri me 81 numërohet si periudha e transformimit më të madh që ka përjetu ndonjëherë Kosova. Pse është me rëndësi ajo që është bërë në Post Telekom të Kosovës? Në Post Telekom, si që dëshmon edhe drejtori i parë, Hamza, ka qenë një shkretin e plot, totalisht. Për diçka është fat, me fat është sepse e gjetëm diçka që duhet prej fillimit. Prej spari, ta planifikohem. Edhe natyrisht ja filluam punës dhe për mos me zgjat në këtë temë, koha kur unë e lëshova telekomunikacionin, na mund të krahasoheshim me cilin do vend tjetër në ish Jugosllavi, po. Edhe kjo është ndoshta pika kthejes për edhe bisedës, sepse prej 68 deri në momentin kur ti e lënë në vitin 1984, në të njëjtën kohë bëhet edhe sistemi elektroenergjetik me Kosovën B, domethënë bëhet një industrializim i pashoq deri më atëherë në Kosovë. Domethënë kemi një strukturë Agro-Kosova, shndrohet në një konglomerat të madh prodhimit të ushqimit. Pra, ekziston një rrumbullaksim ekonomik për atë sa ka mund, natyrisht Kosova Trepça, mos ta harrojmë Feronikeli, do thonë nga aspekti i ekonomisë ekziston një përmbyllje e një shtetësie, ta quajmë ashtu. Do thonë, faktikisht kjo gjenerat 68-81 ja jep Kosovës dhe thotë ti e gati tash për këtë punë. Po edhe simbolikisht ka pas, jo vetëm praktikisht, që ka qenë evidente, por ka pas edhe veprime në PTT edhe simbolike. Për shembull, në 100 vjetorin e lidhjes shqiptare të Prishtinës është vu kur themeli i ndërtesës telekomunikacion. Kjo është lajm, sepse këto se kom thonë askon, përveç se një shkrim, kam shkrim për histori, kjo është qenë simbolike. Që të regon atmosferën e këtij vendi. Edhe një gjë tjetër, në librat, në planet tona, e kemi përdor termin Skenderaj, jo Sërbic. Edhe drejtori Hamza, që ishte shumë interesuar në zhvillim, jashtëzakonisht, tha, jo, këta, s'munden me përdor, tha këta. Pse drejtor, s'munden me përdor? Po kjo është termi fashizmit. Kjo është, edhe, nejse dhe se sheh kërkush edhe, e kalum atë punë pa në një zhurmë të madhe. Po, pa në një zhurmë të madhe. Tash po intereson një pjesë e cila ti shkputesh nga kjo histori. Në vitin 84 shkon konkuron në ITU, në Unionin Ndërkombëtar të Telekomunikacionit, pjesë e Organizatës Kombeve të Bashkuara, të sistemit të Kombeve të Bashkuara. Hyn atje si ekspert. Her mas here takohemi në për aeroportet botës në Zürich, dikund ti nisesh për në Tajland dhe në vendet, sepse në një kohë dramatike ti ke qenë përgjegjës për zhvillimin e telekomunikacionit në Mikroazi, në ishujt paqësor. Por ajo koincidon me periudhën e okupimit të Kosovës, domethënë të fillimisht të rënimit të autonomisë, dhe pastaj të okupimit të Kosovës. Dhe me njerë mas çlirimit, Ismet Hamiti vjen në Prishtinë. Po, të mbetemi pak për një moment, se është shumë me rëndësi të dihet. Po. Kur unë nuk kam pas ide që dal jashtë, unë e kam pas vendin, kom heq sektorin për zhvillim, edhe kjo qenë mësimdhanës. Edhe kam pas një dëshirë me punu në temë, që edhe për rastësi ka qenë, komplet rastësi, mjën tavolin një konkurs i Unionit Ndërkombëtarit të Telekomunikacionit. Shpërndante zakonisht Bashkia e Postave të Jugosllavisë.
është për herë të parë që ishte shfaqja si dukuni që rekrutoheshin ekspert për të ndihmue vendet në zhvillim, Tjera. që financoheshin nga Kombet e Bashkuara. Konkurova pas një shpresë, edhe mas një muaji sa, merë lajm se je pranu. Edhe shkova në Gjenevë, mas një interviste të çuditshme, intervistë me kafe, në kafeterinë në katën e fundit të ITU-s, e bisedës e polemikave caktuar rreth teknologjive, rreth kështu si me thonë jetave, strukturës rjetave tjera. Edhe u ktheva në zyre poshtë. Në zyre hyni i njëjti person. Tha, a ki kontratën, se mu ma këshin qu kontratën, e kësha nënshkru kontratën në Prishtinë. Dhe i thash që e kam kontratën, po ma jep, tha, edhe e nëzorë kontratën tjetër, tha, jetë caktua, tha, shef i projekt. Udhëheci projektit, po thash, sigurisht keni gabu, thash, ata kolegë tu, thash, bisedove ti, e kanë kryu këtë punë. E kanë kryu këtë punë. Dhe kështu është përfundua. Gëzimin më të madh kam pas që kam me nejtë edhe 15 ditë. Nuk shkojsha në Kabul me njëherë, po kisha edhe 15 ditë që më pregatitën shumë. Është interesant, dhe më thonë, ti si ekspert i Kosovës, më rinë të kryosh kredibilitet të atil, sepse e ke zhvillu telekomunikacionin në Kosovë, për atë sa mund të merret shembull zhvillimi i Kosovës për ndonjë vend të botës së tretë. Absolutisht. Edhe me këtë e braktisim për një moment botën e tretë në Kosovë, dhe më thonë. Por na vjen okupimi, na vjen fillimisht pezullimi i autonomisë dhe okupimi nga ana e Serbisë. Ti ke edhe një lloj misioni sekret kur fillon lufta e Kosovës, shkon në një shtet aziatik dhe merr edhe krijon teknologji të përgjimit. Unë nuk kam menduar që do të hjem në këtë fushë, se unë e konsideroj që ajo nuk ka përfunduar. Ajo periudhë e luftës. Duhet jemi të gatshëm të mos e i lëshojmë atë rrugë. Është një rastësi shumë interesante. Unë jam interesu për arsimin gjithni. Edhe Ejub Shtatovcin e kom pas të njofshëm, sepse kemi studiu në Zagreb, të njëjtën kohë të dytë. Gjithmonë e kom gjetë në bibliotekë, edhe më kalon në bibliotekë. Jemi njohë shumë mirë. Kisha problem si të siguroj ushtrimet e mjekësisë. Ti për gjitha ushtrimet tjera mundesh me bë diçka. Po për mjekësi është vështirë të organizohen, atëherë krijoheshin aplikacione në atë kohë që mundsonin mësimin e autonomisë virtuale. Ato aplikacione kishin vetëm disa universitete në botë. E fillova punën që të bien kontakt për këtë çështje, për çështjen e arsimit mjekësor. Po, më duhej një mundësi më takue me ata persona që kisha mendjen me takue. Unë më isha më takue përmes ITU-s. Po, unë s'dojsha me lidh ITU-n me... Po, kishte një mision personal, privat i jutë. Privat. Dhe flasim për një shtet aziatik. Për një shtet aziatik, po flasim. Po. Edhe në atë shtet unë u mendova, edhe vendosa me thirr ambasadën e Shqipnisë që ishte aty. Edhe mora në telefon, personi tha, që po ta kaloj ambasadorin. I prezentova
Jam ngarkuar nga autoritetet e Kosovës për çto punë, vjen me taku ministrin e arsimit. Mu përgjigj. Pa më tha, kjo është ambasade tonë shqiptarëve. Këto se harroj kur. Unë mas asaj bisede me të, merë turp. Si ka pas mundësi të kom këtë paragjykim për këta njerëz. Edhe kur ke marrë, kur do të vish nuk ke nevojë, thash, absolutisht s'ke nevojë. Tregom, tha, çfarë kur do të vish, ishte dalë me plakatet e emnit. Shqipnia. Shqipnia.